Përshëndetjet. Mirë se edhe në kanalin tonë. Tonë ose tënde? Tonë. Atëherë. Tënde und tonë. Po pra, tonde. Du has, ti këto e thua si nga veriu i Shqipërisë, tonde. Like from the north accent. Okay. Sot do filmojmë jashtë shtëpisë time. Koha është shumë e bukur dhe thashë që ka shumë video kam bërë në shtëpi sa ndoshta edhe juve u mërzitët, edhe unë po ashtu. Kështu që meqense koha ishte shumë e bukur, menduam që të bënim se jo një ditë ndryshe. Do shkojmë në një vend që quhet Riol dhe është në zonën e Rheinland-Pfalz, për të gjithë ju që jetoni në Gjermani dhe doni që të vini. Është një vend ku ka disa sporte, lojra, le ta themi, mund të bësh surf në ujë. Ne do shkojmë të luajmë mini golf dhe do bëjmë një xhiro me një tip roller coaster, nuk e di si t'i them në shqip, si thuhet në gjermanisht. Sommerrodelbahn. Sommerrodelbahn. Po. Erwärmes. Po, po nuk di çfarë quhet në shqip. Dhe është midis një, është ndërtuar në një pyll pak a shumë. Ti pylli dhe shumë lezetshëm. Kështu që i shkruajtëm Sarës dhe Charlie-t dhe tham pse jo. Edhe ta filmoj dhe të kënaqemi. Në fakt un kam veshur këtë kanatierën se është pak ngrohtë, por kam edhe një bluzë me mëngë të gjata me vete. Stefani ka vetëm një bluzë me mëngë të gjata, inshallah nuk është shumë nxehtë. Ne të shpresojmë që dielli do mbaj kështu. Atëherë tek loja, nuk dihet kush do fitoj, un do luftoj deri në fund për të qenë fitimtarja dhe po ju tregoj pak ambientin këtu që është shumë bukur. Ka edhe një hotel ku mund të pushoni për të gjithë ju njerëzit që keni dëshirë. Për shembull, ecjet në mal, ka shumë rrugë, wandern, hiking rrugë që mund të shkoni këtu. Dhe po e kthej pa kamerën, t'ja u tregoj, nuk e di flokën, ndoshta do t'i kap pak më vonë. Nuk e di pse këto kohë më janë bërë shumë me yndyrë. Ah, ja t'ja u tregoj. Shikoni sa bukur. Sa bukur Mario. Mashallah, shumë bukur. Atëherë pak a shumë ky është një jo rezervuar, sepse nuk është është artificial këto apo natyral? Natyral. Natyral. Po, mhm. Dhe këtu ka sporte të ndryshme dhe besoj këtë nga ana tjetër është Mosel. Nga ana tjetër është lumi që ndodhet në Trier. Da, sorry. Mosel. Çfarë është? Ah, këtu është sport. Dann ist Kurs über dem Wasser. Wenn du abstürzt, dann fällst du in uns Wasser. Ah, okay. E pa Sarën. Ua, zemër, është këtu një kanal, një food festival or something like that. Po herën tjetër nuk ishte kaq bukur. Ej, ta parkojmë kiko këtu. Ky që po ju thosha është lumi Mosel, që është lumi i qytetit tonë. Kalon për qytetin tonë, është shumë i gjatë, kalon në shumë qytetet të tjera. Është një lum që ndan, si të thuash, në disa pika Luksemburgun nga Trierit, jo në këtë rast, edhe ana tjetër gjermane është. Por ja, të parkojmë këtu. Këtu në ka fluturuar një mizë, e kemi parë, po s'kemi që bëjmë tani, jemi rrugës. Sara që nga bërë si një kukullë. Sara që nga bërë si kuku. Sa bukur. Atëherë, ky është një vend shumë i bukur dhe sipas sugjerimit të Stefanit, t'ja u tregoja që ta shikonit. Këtu njerëzit bëjnë kamp, edhe po ta shikoni aty ka shkallë dhe bëjnë ndoshta ndonjë koncert ose ndonjë shfaqje aty poshtë ose vendosin muzikë. Pak a shumë kështu duket vendi, po shkojmë tek mini golf. O, sa të bukura këto hytë, Sara është beshë shumë bukur. Më pëlqen shumë outfiti. Hello, Emina Cunmuraj. Hello. Qëfar ke për të them për atë? Genu Force. Ndjem shumë. Genu Force, okay. E privilegjuar. Thank you, by you, and you come
nu cânti. Nu cânti. Diet shop nu cânti. O, shikoni, këtu kemi edhe këto dhite. A, qa të bukra. A, veri një e mërdhise. Dhime, i themi dhe neve, se si jemi të huar. Cika, si drejt, cika, cika, cika. Po, pas kam brira shumë të gjatë. Oh, shikoj, aji atje, aji duhet tjetë një cjap. Cjap, po, cjap, përse e pash. Ja, ta afrojmë, ta shkojmë dhe ne. Ua. Ku i keni këto kolibet e vogla që janë të restorantit që mund të flini dhe këtu mund të bësh shumë hiking shumë të mira se kemi një është një mal këtu afër dhe aty do jetë roller coaster ku ne do hipi si që shikoni ka shumë njerëz ka vende ku mund të merrni biçikleta çmimi është okay dhe mund të merrni edhe një foto gjatë kohës që bëjmë këtë roller coaster Bëjnë edhe foto gjatë rrugës dhe nëse dëshiron mund edhe t'i blesh ato fotot. Është një kujtim shumë i bukur. Ja t'ja tregoj hotelin. Shumë i bukur dhe pamja është në mes të maleve. Keni një liqen ku mund të bëni sportin e ujrave. E kështu. Gati. Bileta sa kushtoj? 4 euro? Ah, shumë mirë. Këtu do hypim dhe... 16 euro në total. Në total, okej. Mirë. Duhet të hypim këtu dhe duhet të hypim të dy në një. Dhe Stefani mund të drejtoj manualisht këtë. Ja, ku është kjo stop? Brenë. E ketë në e shtonë. Je pine gji. Mere. Na, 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 na. Hast du dich angeschnallt? Ja. Ja? Ja. Herë tani, po ngjitemi në majtë këtij malit. Ah, yes, I have my hand here, that's why. Gati e! Oh, oh, pa tjetër. Mund të heqim këto. Ok. Ku është Sara dhe Charlie? Po vina të? Nuk e dim ku është Sara dhe Charlie, se duhet të ketë një distancë midis personave që ngasin, duke qënë se këtu mund të drejtosh vetë këtë sa shpejt do. Oh, so schön. Ich habe immer Angst. Hier sieht sehr un. Du gehst schon mal passiert. Oh, weiter, weiter noch mal. Okay. Okay. Let us go. Thank you.
počkaj. Ha, si ishte? Ha? E frikshme, apo jo? Duket sikur të vinje. Wow. I'm still shaking. E vërte? Look. We are crying. Pëlqeu? Po pse nuk do vrap? Unë nukma. Dhe pasi mbaruan, ishte edhe një vënd për të bërë foto dhe shikoni. Kjo është foto e ajme dhe Stefani. Ne nuk e dinim që kishtë ati foto. Sara pasaj ka bë kul fare. A, po kujtim, shumë i bukur triagol, triolago, le zonë këto. Shumë e bukur. Kemi një kujtim se bashkë, Sara. Yes. Po ne kemi shumë. Por vetëm, ama vetëm, nuk mund të vipë një matja, po jo. Jo, kalamajt e bëni po. Kalamajt po, ne nuk. Në mirë, tani të shkojmë të duajmë gol. Ferra. Ku ka dhe për mua? Mana ferra. Pse me? Ja, hajtë ke. Hajtë moj. Hajtë. Hajtë. Po, shumë e mirë për shëta. O, sa të mira. O, Sara, unë këta unë. Shishë këtu, pashtë. Ja. Ku është? Natura. Wow. Shtema, pse nuk hati? Nuk dua. Wie heißt das auf Französisch? Si quhet në frëngjisht? Mürën. Das ist Französisch oder Deutsch? Keine einzige. I'm doing a choreography. So këtë tour janë në shumë. Çfarë? Shumë çfarë? Çuditshme. Soll ich eine Show machen? Nein, du hattest nur die Haare durcheinander. So. Besser? Ja, super. Hallo. Nein, das ist einfach. Mach die einfach runter. Die waren einfach nur durcheinander. Du je mit der Sichuadlicene? Riollage. Ja. Der Kunier sieht bei Sport nur Ui. Special Surf. Surf nur Ui. Du wolltest da probieren, wenn er für ja? Sort ja. Ja? Kësë si më duke shumë interesante. Ja, zema, por unë nuk kam veshje për... Por besoj duhet të këtë veshje atje që ti huatë është. Jo. Jo? Jo. You need to have your own? Po. Okej. Po, shiko kjo goca ka një veshje normale. Da është nur ein një jelek, nur eine veste, unë dan fërti. Gjithë si ne nuk do e bëjmë këtë sot, ne do luajmë gol. Okej? Dale, këllam dhe unë. Hajde, të shi. Të regojmë se si lidhen flokët në kushte palicë, se Sara ma vodi. Atëherë, bëjmë një gërshet. Këtu. Shikoha Sara, ku luan dhe këj vogli këtu. Po këta mësojnë që kalamaj, ne kalamaj cingla kemi lojtë. Ashtu është si cingla. Me sëmbyllka. Me këmçalka. Të imë hëmë. Wow, ti e kaq nona zemë. Kjo është ma trego ma je pak atë në? Për pikët. Ma trego. Merci. Dhe këtu kemi shkrejtur. Wow, geil, mit Spider-Man drauf. Wow. Nein, nicht nur Spider-Man drauf. Auch Spider-Man inside. Oh, du bist Spider-Man, wie geil ist das denn? Oh, zemë, ich will auch zum Spider-Man. Na, hast du Geld? Genau. Merlek, schka. Guck mal. Wow. Das sieht mehr voll cool aus. Shko, ik merë një. Shko, më merë një. Më vonë. Këtu kemi shkruajtur emrin tonë, Charlie, Sara, Negji dhe Shtef. Shtef. Ja. Nickname. Dhe janë 18 loj kështu fusha që duhet të gjuajmë. Ja ku është 18 e fundit. Ja t'ja u zmadhoj. Sara. Tërë kjo është 18. Gëzuar dhe juve.
Ja si e ndihmon gruaja? Shumë mirë. Ja, das Das war zu hart. Die Dinger sind schwer. Ja, aber gut. Ist ganz anders als ich das. Zweite. Dritte. Mhm. Und dritter. Yeah! Eins. Genau. Eins über Paar. Jetzt bin ich dran. Hi, Sam. Sam, muss ich gjuaj shumë atë. Se i kena shumë kollaj që ta gjuash. Kommt einfach schon beim nächsten noch. Ja. Futja, futja, unë sajë mjo fort që gëmë. Sorry. Ha, shko, shko, fry. Po, të fry pak erë. No, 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 no. Pak, pak, ana tjetër. Kshu, kshu, kshu. It's different. Aha. Pak. Drei. Und vier. Vier Punkte. Jetzt ich. Eins, Mach mich stolz, Süße. Wow. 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 Wirklich schwer. Oh. Ein paar. Du. Du Rei. Wo ist dein Ball? Shohim Nexhin. Se po na mburej që diste të fuste topat. Jo, mir. Zwei. Ist jetzt. Und der vierte? Ja. Sehr gut. Gjithse si me 4, nuk është aq mirë, po hajde. Më mirë se me 5. Nëse Stefani nuk e gjuan me 2, atëherë janë prapë para. Zimmer zu luten mit 5. Das ist sehr gut. Okay. 2. Nicht so gut. 3. Sehr gut. E morë më sy motin e mirë. Tani po na bie shi, por ne të gjithë ikën nga fusha, ne po vazhdojmë të luajmë, por nuk e di nëse do vazhdojmë edhe për shumë apo do bëjmë një pushim. Po fillon një shi vërtet i madh. Ai, sigurt. E sregnet. Sara po provojnë ta futi, shikoni si është kjo. Do me thënë ka këto në mes Aba. Dhe gropa është atje ja, Doli prap djeli dhe ne po vazhdojmë të luem. Do ham do një gjë pastaj? E se më birdena e të bas? Po. Qfar, në shtëpi apo në diçka? Nuk e bim. Këtu Aba. Këtu në fakt davar ajne e se më bim. Shumë mirë. Këtu në fakt ishte diçka ku mund të hanim. Do shkojmë pak më vonë do t'ja u tregoj. Tani do mbledhim pikët kush ka fituar. Kush ka më pak pikë fiton. Also 4 plus 4 plus 7 plus 7. 7 plus 4. 7. Nach 3 kommt 7. 7. 7. 4. Wieso habe ich überhaupt ein 7? 2. Stefan hat 2. 3. 2. 2. 3. 3. 3. 2. 3.
54. Ja. Ah. Gewonnen. Gewonnen. Ich. Ja. Sarah, so, hat Sarah kann man schon ein paar. Sarah, ein paar ja, und wir waren alle in einem schon anderen Zehner. Ja. Fünf. Ja. Okay, jemi ullur në këtë vëndin shumë të bukur dhe shikoni janë edhe këto dritkat e lezeqme. Në fakt besoj që natën është shumë herë më bukur këtu. Qunat i dërguam që të na marrin diçka për të ngrënë edhe për të pirë. Vëndi është shumë i bukur ku jemi ullur, shikoni ka edhe një liqen. Nuk e disa jeni të afta shikoni prej djelit. Hyrja ishte fri. Dhe më pëlqen shumë se si e kanë ndërtuar, se shikoni këto shtëpizat këtu janë si për kryshlindje. Dhe më thënë edhe pse tani jemi akoma në kusht, kjo atmosfera e kryshlindje dhe vitit të ri gjithmonë e bukur. Mund të porosisim gjëra të ndryshme, për shembull këtu kemi më shumë sallata, kemi këtë flamkuchen që është tradicionale gjermane. Dhe kemi edhe krepa, do marr unë në fakt mora vetëm patate të skuqura si gjithmonë, por në fund do marr edhe një krep. Se në fakt doja të merja një sallat, por mendoj që është shumë para 7 euro sallata dhe 5 euro thjesht 6 euro ti shtoje pak pul. Kështu që më mirë marr edhe një krep. Po gjithsesi duken shumë të mira. Dhe ëmbëlsira për në fund, krepi. Në fakt, e pasha të gruan se si e bëri krepin dhe nuk ngjasojmë fare me krepat tonë në Shqipëri. Ajo preu një banane dhe ka vendosur këtu, siç ju e shikoni dy copat, dhe thjesht i hodhi ca çoko krem kështu dhe e palosi. Domethënë nuk e din se sa e mirë do jetë kjo, kushtoi 5 euro. Por mua më kishte shkuar mendja për një krep, kështu që le ta shikojmë. Ok, shishme është, por nuk është shumë e pjekur, është shumë si brumë. Simpatisht. Ok, jemi në fund të vlogut. Mbaruam, lojtëm, hypëm në roller coaster hëngrën, bërëm dhe muhabet dhe tani të shkojmë të makina. E kemi parkuar të tregojmë dhe pak lumin. Unë u vesha sepse është pak ftohtë, hyri dielli, dhe në momentin që hyn dielli, nuk është më ngrohtë. Ja u tregojmë pak lumin. Oh, shumë. Këti celular në tendës, ema? Po. Po? Mendoj që. Po. Po? Okej. Okay. Edhe këtu mund të dalë shëtitje. Pa i këtire. Ose me bicikletë. Ha? Shumë bukur. Okej, okay, tani po hypim në makinë dhe duhet ju lëmë. Ciao, faleminderit që na ndoqët. Ciao. Ciao.